Nga sot ka një njerëz që mund të ketë një hapësirë më shumë për të pretenduar kreon e LDK-s. Është natyrisht Lumir Abdixhiku. Ish ministri i qeverisë Albin Kurtit, ai nuk pranoi të jetë pjesë e kabinetit Abdullah Hotit, nga se nuk ishte dakord me puçin e Isa Mustafës për të larguar qeverin Kurti dhe për të rinisur një allish verish me elitën e vjetër politike të Kosovës. Por megjithatë Abdixhiku ka një problem, pasi këtë logjikë të vijës së tij politike do të duhet ta përçojë në publik si platformë, por edhe si analizë për disfatën e partisë dikur më të madhe të Kosovës. Lumir Abdixhiku duhet ta nxjerrë në publik tezën e tij për të parë çfarë realisht kërkon baza e partisë së tij dhe të tregojë publikisht çfarë ndodhi dhe si ai u përball me Isa Mustafën. Nëse ky narracion i tij do të pranohej, atëherë do të kishim një zhvillim shumë të rëndësishëm në vend, që shkon kah një stinë të re politike ku natyrisht do të ndëshkohet hapur prerë qartë ajo që ndodhi në 2020-ën. Fitoria e Abdixhiku do të ishte një sinjal për korrentin e LDK-s në vetëvendosje që drejtohet nga Vjosa Osmani dhe të shikohet krijimi i një koalicioni më të gjerë që realisht është në shoqërinë e Kosovës për të ndërtuar një shtet pa mbeturinat e vjetra. Abdixhiku pak të narracion do ta çojë kandidimin e tij si ujë në mullirin e Isa Mustafës, i cili realisht duhet marrë ndëshkimin politik nga ana e LDK-s në Kuvendin Kombëtar. Një fitore gjysmake e Abdixhikut nuk është fitore, por është allish verish siç ishte krijimi i qeverisë së Dullës. Ndërkaq Lutfi Aziri, edhe se përbën një politikan realisht të ekuilibruar dhe që ka dhënë mesazhe bashkëpunimi në LDK edhe me krahun e Vjosa Osmanit, realisht përfaqëson një humbës të madh. Në gjilanin e tij, LDK-ja thuajse u zhduk fare si forcë politike. Vetëvendosja ka marrë një fitore të thellë e si e tillë ka tronditur edhe mbështetjen e vjetër që ai gëzonte si kryetar dege e kryetar komune. Lutë Haziri ka qenë lojtar e regjent i vjetër i partisë, një emër që ka në qeveri që në vitin 2005 deri më sot. Është pjesë e një gjenerate që duhet ta mbyll karrierën si kryetar komune pavarësisht se në moshë ende nuk është i vjetër. E ka humbur shansin që ta ndalonte LDK-n nga një suferinë e tillë. Ka mbajtur gjithmonë një qendrim asnjanës, por që realisht i ka shërbyer kupolës. Anton Quni është më afër Vjosa Osmanit, pasi ka qenë thuajse kritiku më i fortë dhe më i egri Hashim Thaçit në Kuvendin e Kosovës, por ai e humbi rastin që të jetë edhe sot një zëdhënës i kësaj fryme pikërisht kur pranoi që të jetë pjesë e qeverisë Abdullah Hotit. Edhe pse u shprej brengosur për largimin e qeverisë Kurti apo edhe pse mori pjesë në qeverinë Hoti, ai duhet kishte kërkuar një termin, një mandat. Një kusht për lëvizjen e tij që ishte kundër votës së 6 tetorit 2019, nuk e bëri. Plus që Anton Quni është vërtet një kundërshtar i Hashim Thaçit e Gadri Veselit, por nuk ka lidhje me LDK-n dhe me politikën. Po çfarë i duhet sot LDK-s? Kush mund të jetë një kandidat i mundshëm për kryetar? Normalisht sot në këtë gjendje që është ish partia e Ibrahim Rugovës, mund të dalë kushdo bajraktar apo ambicioze të kandidojë. Por dihet që kjo forcë, si pasojë e Isa Mustafës, ka psuar tre shizma, ajo e Fatmir Sejdiu dhe Nexhat Dacit dhe e Vjosa Osmanit. Megjithatë ato janë emra, edhe pse të rëndësishëm. Por dikush që kandidon duhet të ketë një ide se si e koncepton LDK-n e re. Por së pari duhet jeti qartë se çdo të bëjë me fajtorët e kësaj disfate, me Isa Mustafën e Abdullah Hotin. Realisht LDK-ja sot është si partia e punës së Shqipërisë në vitin 91, po nuk i bëri gjyqin byros së vjetër politike, do të fundoset. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.